Por logjika kjo është. Se kush e bleu ky ky i shiku që ka 700 mijë lekë rrog me me pra ka një lidhje ose më din grupe kriminale. Kjo kjo që thua ti nuk është pro. Është akoma më rënd që më din politikë që bën ti. Jo, jo, unë nuk bëj politikë. Desa ka bër, ai i shishit e ka bërë Tiranë tani. Këtu nuk po mbrojtë Tirana, po ti vishni në Tiranë. Ose sa mundi Tirana. Po e bëri Supermani Tiranën, ka bler FBI-n tani fal tani. Ose sa mundi Tirana. Ora Tirana ka një mijë gjë më. Tani nuk po mbrojtë Tirana unë, se s'ka ndonjë Tirana. Ose ka bler Brisha ose Tirana, dy janë personazhet ose Ilir Meta, këto tre. Se njerëzit e tjerë nuk kanë lidhje me. Ka bler FBI-n kundër zbulimin. Ai i treti Ore, e dirama ka blit disa ambasadorke, mos duke dhe një gjohë... Kush është i treti? Një moment, ta dëgjoj pak Valterin, se kam lartë. Kush është i treti që blet gjithë do... E ka me metën aji. A, me metën, okej, okej, okej. Pasa kuptuar në doka, bon si kur së dëgjohën, po të dëgjohën gjithë kohë. Unë e kuptoj për falë. Nuk ka në që. Unë para se ta mbyllë, do të them diçka. Me që me ndoni që Rama blet për bëjim, blet gjithë po, që nga ka që fuqishën, për qa futën i ndhjeve. Rinë e dy shikoni nga televizori. Ai na bleu ne lidhen në opozitë. Shoku në Lulzim, brava. Deri aty. Jo. Mirë, mirë. Ti s'ke kuptuar asgjë. Jo, normal se